Ndërkohë, nëse flasim ose jo për protestat të mirëfillta të banorëve, kjo është një tjetër. Një protest që edhe këtu ja ku i keni gjithë drejtuesit kryesor të PD-së së Fierit, i keni ballë protestës. Tashi, nëse këto i quani protesta qytetare, ju lutem, pa problem, ju lutem. Sa mirë që pas skandal në protest kundër kësaj afere korruptive që atëherë, sa mirë që kanë protestuar për një aferë korruptive që atëherë. Zonja Felaj kishte pyetjen mos ndër. Jo, më falni një sekond. Nuk protestonin për aferë korruptive, por protestonin për vendin, se kur mblidheshim në Këshill Bashkiak, votonin pro vendit dhe pastaj të nesërmen dilnin dhe protestonin këtu dhe thoshtin se jemi dakord që të bëhet këtu.